Kryeministri Edi Rama nga Prishtina ka cilësuar edhe një herë tjetër si flet trofe akuzën kundër presidentit Thaçi dhe Kadri Veselit për krime lufte. Mendoj që ky është moment kur sigurisht kemi një krizë. Një krizë disa planshe të shkaktuar nga kjo fletë rufe, por kemi dhe një mundësi të madhe për të vënë në pah. Jo thjesht vlerat e luftës dhe edhe njërë tjetër vërtetën elementare se Kosova ishte viktima, jo agresori, por për të vënë në pah të gjithë vlerën e krijuar në këtë proces shtetë ndërtimi si shprehje gatishmërisë për drejtësi,